Rindërtimi i besimit dhe rindezja e solidaritetit global për shpejtimin e veprimit në agjendën 2030 dhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm drejt paqes dhe prosperitetit. Kjo është tema e punimeve në asamblenë 78 organizatës së Kombeve të Bashkuara në javën më të rëndësishme politike botërore. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani ju bashkua të dielën panelit të organizatës ndërkombëtare të punës, që synon të identifikojë iniciativat që vendet mund të shfrytëzojnë për përshpejtimin e realizimit të prioriteteve. Krerët e 193 vendeve anëtare do të diskutojnë në panele të ndryshme, si dhe në asamblene përgjithshme problematika të cilat kërkojnë zgjidhje. Këtë vit organizata e Kombeve të Bashkuara përkujton 75 vjetorin e miratimit të Kartës Universale të Drejtave të Njeriut, në kushtet kur bota përballet me luftën e padrejtë në Ukrainë, si dhe probleme të theksuara me varfrinë në zona të ndryshme të botës. Shqipëria për herë të parë që prej antarësimit në vjetorin 1955 do të drejtojë këtë 20 shtator Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Nderi takon kryeministrit Edi Rama që do të jetë në krah të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Biden dhe liderëve të tjerë në debatin e hapur Ruajtja e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare, Ruajtja e paqes dhe sigurisë së Ukrainës.